pra të nderuar miq, na ka shoqëruar kështu edhe një pikë përshëndetse për ditën e sotme. Para saj, do me thonë, ju i ka paraprirë dhe ngjarja e pamjeve pa koment, ngjarje të ndryshme këto botërore të pazakonta, që besoj që shikuesit apo opinioni i cili është më ambicios dhe më kurios, që ketë pëlqyer për zgjedhjet të cilën ne kishim bërë. Dhe në vazhdim jemi kthyer në studio për të vazhduar me pjesën tjetër të emisionit, pjesa më kulminante e gjithë emisionit, pjesa më e dashur për të gjithë ju, është pjesa me të ftuarin për ditën e sotme. Unë theksova edhe më herët që sot është një datë historike, përveç për vjetorit të pavarësisë së Kosovës, është edhe datë historike me domethënë pikërisht me këtë datë kanë filluar edhe ligjëratat e para në Universitetin e Tetovës, tani më Universitetin Shtetëror të Tetovës. Dhe për të biseduar për këtë drejtim, faktikisht një profesionist i këtij drejtimi mund të na i elaboroj dhe të diskutoj faktikisht të gjitha këto çështje. Privilegji dhe kënaqësi shumë e madhe që sot të kemi në emision dekanin e Fakultetit Filologjik të Universitetit Shtetëror të Tetovës, profesor Fatmir Sulejmani. Mirëserdhe, profesor. Mirësugjetë. Fillimisht, do të ndalemi pak mbi historikun e shkollës parë shqipe në Maqedoni, deri në demokratizimin, kushtimisht thënë, të vendit. Për shikoni, udha e shkollës shqipe ka qenë shumë e vështirë, shumë e dhemshme, me shumë sakrifica, ka qenë shtruar me shumë lotë, me shumë djerë, do të shë dhe me shumë gjak, për arsye se janë me dhjetra martiret, pishtarët arsimit që kanë lënë kokët e tyre në betejën për librin Shqip, për alfabetin Shqip, për shkrimin Shqip, për shkollën Shqipe. Kjo është e njohur nga historia. Për fat keq, gjerë në vitin 1912, do me thënë, ne nuk kemi pasur de facto shkolla Shqipe, hitë shkollën për vajza në Korç në vigjilje të shekullit 20, që hapë dhe pastaj pak më vonë në 1909 normalja e Elbasanit, de facto nuk ka pasur shkolla Shqipe. Po çuditërisht dhe për paradoks, pikrisht në atë kohë kur ne nuk ishim të drejtë, kur vriteshim për alfabetin Shqip dhe për shkollën Shqipe, të tjerët kishin mes të trojeve shqiptare shkollën në gjuhën greke, shkollën në gjuhën turke, shkollën në gjuhën serbe, vetëm ne ishim ata që nuk guxonin në trojet tona të gëzojmë shkollën sonë. Pastaj për fat edhe më të keq erdhën kohra edhe më të vështira, ram në një pushtues akoma më të egër, pas shpalljes së pavarësisë të vitit 1912, si që dihet me konferencët, me kongresit e famshme, u coptuan trojët shqiptare dhe më shumë se gjysma e jonë mbeti jashtë, dhe ne mbetëm pjesa më e madhe e kombit mbeti jashtë të kufive të kësaj Shqipërie londineze të sotme. Dhe u detyruam të ndjekim shkollën e gjuhën serbe. Ato shkolla, natyrisht, ishin projektuar për të asimiluar qenjen shqiptare. Kjo më së miri u pa te reka e përme, ku përmes shkollës, këtë e thonë vetë, ata që sot po i kthejnë origjinës disa prej tyre, si Branko Manajlovski, si Branislav Sinadinovski, si shumë të tjerë që akoma sot nuk guxojnë të deklarojnë si shqiptar, ata e pohojnë vetë, pra se asimilimi tyre ka nisur pikërisht në shkollë. Dhe më vonë, ndodhi diçka fare papritur, në vitin 1940, në kohën e ardhes në këto troje të Italisë fashiste, ndodhi që në Shqipëri të jetë ministri i arsimit një pedagog i madh, një shkrimtar i madh, një mjeshtër i prozës narrative dhe i poezisë Ernest Koliqi, i cili pati kurajun dhe natyrisht vetëdijen e duhur që të dërgoi në trojet shqiptare mësuesit më të mirë shqiptar. Ata ishin pishtarët e parë të arsimit, bën një revolucion të madh. Po e përmend vetëm rastin e Tetovës, domethënë përveç se u hap shkolla, përveç se administrata nisi të zhvillohet në gjuhën shqipe, përveç valimit të lirë të flamurit dhe të shenjave të etnisë, u formuan trupa teatrore, u formuan banda muzikore me muzikë qytetare, me instrumente harkore dhe me frym, u formuar kor femrash, pati shfaqje teatrore të kohës, siç e thash, po natyrisht jo me mekanizmat e sotëm, me mjetet e sotëm, me digitale kështu me radhë, po gjithçka lulëzoi për një periudhë të shkurtër treveçare nga viti 1940 deri në vitin 1943. E më vonë erdhi pas luftës ne ram mbetëm në komunizmin titist dhe fillimisht u hapën shkollat fillore në të gjitha vendbanimet shqiptare, diku ka vitet e 50-ta, po kishte shumë pak shkollat mesme. Gjimnazet, për shembull gjimnazi i Tetovës u themelua kogja më vonë, diku më vonë u themelua dhe normalja që përgatiste mësues për shkollat fillore, dhe vaj, ecnin punët disi mirë. Dhe vit mas viti erdhi duke u rritur cilësia e arsimit, erdhi duke u masivizuar çështja e shkollimit. Kurse ajo që na mungonte ishte shkollimi universitar. Mirpo fatmirësisht e kishim Universitetin e Prishtinës,
kumira, djem dhe vajza shqiptare të trojeve tjera jashtë Kosovës, shkuan atje, kryen universitetin dhe nisën të rezatojnë vlera tjera në kur u kthyen këtu tek ne. Dhe na vetëdijsuan se kemi nevojë për më shumë, kemi nevojë edhe për cikël të për shkollim të lartë, gjë që lindi idenë për diçka më tepër, për që më vonë do të rezultoj me Universitetin e Tetovës. Po, përmendet Universitetin e Tetovës, profesor, por themelimin e Universitetit e Tetovës. Flasim pak për periudhën e ngjarjeve që i paraprin themelimit të Universitetit e Tetovës. Po shikoni, në vitet e, po nisë nga vitet e 80-ta, mas demonstratave studentore në Prishtinë në vitin 1981, u degradua gjithçka që kishte të bëjë me arsimin shqiptar këtu në Maqedoni. Maqedonia për fat keq u bë poligon sprovash, ku ishte vënë gishti treguesi slave në pulsin shqiptar dhe matej rezistenca jonë, matej durimi jonë. Është një kohë shumë e keqe për arsimin shqip, sepse e umbyllën, jo në Kosovë, ku ndodhën demonstratat, po këtu të ne, si shtash bëshim provë, umbyllën shkollat e mesme, de facto, për mes të ashtu quajtërve paralele të përzyra, ku përshka këtë një nëzënë si Macedon, që fute qëllimshëm në mesin e nëzënëzve shqiptar, i gjithë procesi edukativu arsimor duhet të zhvillojë në gjuhën Macedonas. Kështu që arsimtarës shqiptar për para nëzënëzve shqiptar duhet të flisin në Macedonisht e kështu më radhë. Kjo ndikoj që të shprazin bankat shkollore. Unë kam qenë atëherë mësues në një shkollë filore dhe kam qenë dëshmitar, kur asnjë nëzënës kam punuar në shkollën përparimit të reqitës madhe, një fshat me 4.000 banorë aso kohë, asë një nxënës për vitet të tëra nuk ndiqte shkollën e mesme në gjimnas të azam, për arsye se asë kush nuk ishte i gatshëm që një mori i lëndësh ku terminologjit ndryshme duhet njohesh të djek në gjutë hua, jo në gjuhë namtare. Dhe këto ishin, do më thanë, disa gjëra që e lindën idejnë, e lindën nevojnë për të kapërcyer pengesat, për të kapërcyer sfidat me cilët ballafaqohej arsimi shqip. Dhe më vonë, kur erdhi faza e demokratizimit të vendit si shtat dhe ju, dhe kur u mbyll përfundimisht edhe Universiteti i Prishtinës dhe ne mbetëm pa një institucion ku mund të vazhdonim studimet, u poqën kushtet dhe u krijua një atmosferë të tillë, domethënë një bindje popullatës se ne meritojmë diçka më shumë se shkolla fillore dhe e mesme. Unë duhet këtu të përmend rolin që luajti Partia e Parë Shqiptare këtu, Prosperiteti Demokratik, i cili me të ardhur në pushtet nuk dua të idealizoj gjërat, po bën diçka të mirë për fillim, po më thanë hoqin ideologjin për teksteve shkollore, pas taj ndruan në disa emra shkollasht mesme, hoqin paralelet e përzjera, ngritin iniciativën intelektual të ndryshëm për themelimin e fakultetit pedagogik në Shkup, që do të mere me përgaditën e kuadrit mësimor për shkolla fillore dhe të mesme. Pas taj ngritin iniciativë nga komunet e Tovës, përkatsisht nga nënkryetari saj atëhershëm, zoti Liman Kurtishi, i cili gjithashtu bëri përpjekje për hapjen e një fakulteti pedagogjik këtu në Tetovë, po për të njëjtat synime, për të përgatitur kuadër për shkollat mesme dhe fillore, po gjithë ranë nui. Dhe këto ishin ato gjërat që u akumuluan dhe trimruan shqiptarët, rritën vendosmërinë e tyre për të kërkuar universitetin në gjuhën shqipe. Ndërkaq, profesor, me siguri që në këtë kohë ka pasur shumë kontribues që kanë kontribuar në këtë drejtim. Flasim pak për personalitetet më meritore për themelimin e Universitetit të Tetovës. Janë shumë figura, personalitete që kanë kontribuar iniciativës dhe pastaj themelimit të Universitetit të Tetovës. Unë këtu po përmend natyrisht të parin rektor tonin, profesor Fadil Sulejmanin, i cili kur u mbyll në 91-shën Universitetin në Prishtinë, ai u kthye në Tetovë dhe u vendos në krye të iniciatorëve për themelimin e UT-s. Natyrisht një rol shumë të madh ka luajtur Bashkësia Kulturore Shqiptare me Abdullah Mehmetin, intelektualë shqiptar, profesorët universitar nga Maqedonia dhe troje tjera që me mbylljen e Universitetit të Prishtinës e panë të arsyeshme të kontribuojnë tek ne. Profesor eminent nga Prishtina dhe nga Tirana që u pajtuan që të ligjërojnë në Universitetin e Tetovës. Pastaj një mrit madhe, gjithsesi më të madhe ndoshta e ka popullata shqiptare e cila flijoi gjithçka për themelimin e universitetit. Ka pas raste kur nënat tona, motrat tona kanë qitur dhe stolit e tyre personale për çështën e universitetit. Shumë njerëz kanë lëshuar shtëpitë e tyre që të bëhen mësojtore, sepse dihet një 10 vjeçar të tërë Universitetit të Tetovës ishte gati ilegal, domethënë jashtë institucional. Dhe natyrisht janë dhe ndërkombëtarët që e përkrahon iniciativën, sepse ishte alogjike të mendoj ndryshe. Ne kishim të drejtë që të shkollohemi dhe ata
për krande, me kritikat e tyre të ashpra kundrejt një qeverie që lufton të arsimimin e një popullate të tërë, e gjysmës në baset e popullatës këti shteti, i dha rezultatet e veta. Po, profesor, flasim pak për ligjeratat e para të Universitetit të Tetovës, pra për sfidat dhe peripetit e asaj kohe. Ideja, gjërë në institucionalizimin e ides për themelimin e UTS, natyrisht bërë shumë përpjekje, po në vitin 1900, në qershor të vitin 1994, kuvendi themelius për universitetin mori qëndërim që të hapët kjo universitet. Natyrisht pastaj, për pos spidave, u deshte një periud, dhe më thënë, gjërësat vi të piqen kushtet për nisin e ligjeratave të para. Pushteti i Gligorovit dhe i Fërçkovskit asëkoj, njëriu që ishte në krytë ministrisë, krytë policisë, i cili e quajti u shëtën si një foshnje e vdekur, e postalindur, por e vdekur. Ata nuk ishin dakor që të hapet universiteti, që të nisin me ligjerata, kështu që ligjeratat e planifikuara për 15 shkurt të vitit 1995, të planifikuara për reqis të vogël, nuk u mbajtën, sepse policia me armatim, me tër arsenalin armatimit të mundshëm, ishin të buar rreth shtëpis ku duhet të mbahej, lokalit ku duhet të mbahej ligjeratat e para dhe u la për një dit tjetër. U bën përpjekje edhe me 16 një dit më vonë dhe e mbajtur disa ligjerata, por ligjeratat oficiale, ata të mirëfiltat, u mbajtën ditën e sotme dhe me të 21 vjet më herët, më 17 shkurt të vitit 1995, në mejtepin e xhamisë Poroj dhe të Gjepqistit. Ishin të buar njerës nga të gjithë trojet shqiptare, më kam qenë vetë prezent aty, dhe ka pasur njerës nga shqiptare nga gjithë Macedonia, dashamirë të arsimit, të gatshëm që të flijohen me gjithë mend për çështjen e arsimit Shqip, të mbrojnë studentët, të mbrojnë universitetin, të mbrojnë arsimtarë që do të mbajnë ligjeratat e para në të hapsirë. Kishte shumë policë, po të rritë e porojt të Gjepqishtit ishin shumë të vendosur, ata i përkrahu dhe kryetari pari PPD-s, profesor Nevzat Halili, kurse me fjalimin e ti madhështor do të kisha thënë historik, profesor Fadil Sulejmani qetësoi gjakra duke dalë për para masës, për para policëve, duke thënë ne nuk duam konflikt me policët, policët duhet të bëjnë punën e tyre sepse i ka dërguar dikush, por ne nuk i kemi ata armiq, ne duam dije, ne duam përparimin, ne duam laps, ne duam fletore, ne duam të shkruajmë, ne me njërës të paqës, me universitetin nuk i kanosim jaskujt, dhe kësisoj, dhe me thani, i ftohu gjakrat edhe të njërzve që nuk mund të dronin, dhe me thani, këtë arogancë të pushtetit e cila kështë ardhën me tërë arsenalin armatimi që të përbalet me student duarthat, me mësim dhanës, me populat, e cila nuk ishte aty për të bërë konflikt, po për të hapur një universitet. Po, ndërkaj që profesor, si ka funksionuar universiteti për para legalizimit apo zyrtarizimit? Ka funksionuar në mënyrë shumë me shumë vështirësi. Unë e përmenda faktin, ka pasur vështirësi munges të madhe të infrastrukturës universitare, nuk ka pasur objekte të nevojshme, u lëshuan shumë shtëpi private, u bën mësojnëtore, nuk ishte edhe kuadrin e duhur dhe ne jemi detyruar fillimisht, domethënë me kuadrot që vinin nga Universiteti i Prishtinës dhe i Tiranës, fal atyre, fal vullnetit të madh të studentëve, fal parave të popullit, fal parave të diasporës shqiptare dhe fal përkushtimit të jashtëzakonshëm të stafit, profesoratit të UTS-së të UTS asokoshme, arritën që ta mbajnë me vite të tëra, më shumë se 9 vite, të mos i ndërpresin studimet, mos i ndërpresin ligjeratat dhe ushtrimet, edhe mund të them se nga ato gjeneratat para të studentve, ne sot kemi profesor me cilët mund të krenohemi. E them me plot kuptimin e fjales, për tyre ka profesor që përnojnë dhe në universitetet e tjera, si për shemë si në universitetin e Evropës ju blindore, që janë student të partë, gjeneratave të para të UTS, janë disa profesor që përnojnë dhe jashtë vendit dhe kanë bërë emër të shquar në fushat ndryshme tjetës. Pra ka qenë një periud shumë e vështirë për arsye se gjithande janë bërë obstrukcionet jashtë zakonshme edhe nga ana e pushtetit, edhe nga ana e dashakqindve që nuk mund të duronin që edhe shqiptarët kenë një institucion i cili do të hapë dyrët e përparimit të dyrët më të ishëm. Po, profesor, përmendet profesorët sot që i keni në universitet dhe që mbureni me sukseset e tyrët. Flasim pak për gjendje në përgjithsi të soqme të universitetit të shtetror të Tetovës, stafin akademik, sukseset e studentëve, kështu me radhë. Sot, fatmirësisht, janë të tjera kushte.
Unë mund të them, për dalim nga shkuara, kur ne kemi pasur si infrastrukturë universitare, një 4.000 metra katror, dhe me thënë auditore për ndjekur ligjërata dhe ushtrimet, ne sot kemi afer 20.000 metra katror, ne sot kemi 11 fakultete me shumë programe studimore, dhe kemi në të tre ciklet e studimeve, pra në ciklin e parë, studimet deri diplomike, në ciklin e studimeve të masterit, magistraturës dhe studimet doktorale që i kemi akredituar tashe 2-3 vite, ne kemi afër 20.000 student. Ne kemi arritur, do me thënë, që të avansojmë një grup të madh profesorësh me tituj, me thirrje shkencore. Kemi arritur që të organizojmë konferenca të jashtëzakonshme ndërkombëtare, me këtë rast po përmendi konferencën e Magna Cartës. Magna Carta, siç e dini, është një asociacion ku bëjnë pjesë universitetet më prestigjioze botërore, edhe ka qenë rast i rrallë që të vi ai institucion dhe ata profesorë të mbajnë, ata kuadro të mbajnë konferencë shkencore pikrisht në Universitetin e Tetovës. Kemi mbajtur vitin e shkuar bie fjalë dhe një konferencë jashtëzakonisht të vlefshme e ndërkombëtare për religionin dhe për ndalimin e konflikteve dhe tolerancën ndërfetare, që për ne shqiptare, duke qenë se jemi të ndarë në më shumë fe, është diçka shumë e madhe. Me që rast kanë qenë prezent profesorët më eminent të rangut botëror të asaj fushe. Ne në 11 fakultetet tona kemi për obligim, me statut e kemi tani etu tje, që të organizojmë çdo vit, çdo fakultet të organizojmë nga një konferencë shkencore. Edhe ne si fakultet filologjik, ku të cilin e drejtoj aktualisht unë, jemi në përgatitje të konferencës tret të filologjikut, me pjesëmarrje të shumë profesorëve nga Prishtina, nga Tirana, nga Bullgaria, nga vende tjera, fqinje, nga Evropa, dhe pastaj ato publikime, ato kumtesa shkencore i publikojmë në për revista. Ja, ju kam sjell që t'i shifni dhe vetë si duken. Përveç asaj kemi dhe organizojmë dhe aktivitetin kyç kulturor në Universitetin e Tetovës, është seminari albanologjik, në cilin vinë studiues albanolog nga vendi, nga trojët shqiptare dhe nga bota, dhe japin kontributit në tyre shkencor. Pastaj, kemi bërë qmos që studentve më të mirë, studentve ekselent, të japim bursa, të japim mundësi që t'i ndalim dhe kemi nisur t'i ndalim në Universitetin e Tetovës si asistent, sepse ata janë ardhmëria jonë. Kemi lëshuar nga lejuar, dhe me thënë, nuk i kemi detyruar që të participojmë me mjetet që paguhen në çdo universitet me ata që prej studentëve që studionë. Ne kemi hjekur edhe atë shumë minimale të pagesave që kanë studentët, në qoftë se kanë probleme materiale, familjet e tyre, kështu me radhë. Me thënë, kemi bërë çmos që ta avansojmë punën dhe po bëjmë përpjekje që të ecim përpara. Po fatkeqësisht kemi ca pengesa. Unë veç po marr një shembull në raport me një universitet që është gati po aq i ri sa UT-ja, është Universiteti i Strumicës. Sa do që ata kanë më pak studentë se ne, ata kanë 700 profesor të regullt, kurse ne kemi vetëm 500 profesor të regullt dhe presim të hapet mundësia për punësimin e profesorve tanë që në ndërko kanë doktoruar, kanë magjistruar, po që akoma janë part-time, akoma punojnë me honorare. Dhe kjo natyrisht e vështirëson funksionimin e punëson, sepse UT-ja edhe sot e kësaj dite e vepron me 20% punonjës të regullt, kurse 60% janë part-time. Pastaj me aktin e zyrtarizimit të UT-s është marrë një vendim, besoj nuk do ma marrim për të madhe teleshikuesit, që të kemi shumë disperzime. Për shembull, fakulteti filologjik është i disperzuar në 6 qendra. Nuk ka kur gjë të keqe prej shkollimit, dhe ne do të ishim dhe jemi të pare që ta përkrahim atë, po fatkeqësisht, për shkak të mungesës së kuadrit, ne përpiqemi me mishë, me shpirt dhe me profesorë që i marrim prej jashtë, që detyrohemi t'i paguajmë me paratë vetanake të universitetit, të mbajmë ritmin e zhvillimit të procesit akademik, që të mos ketë ngjecje, që të mos ketë ndalesa në zhvillimin tonë të mëtutjeshëm. Pra parë në tërsi, ecet për parë. Unë duhet të përmendit edhe një fakt këtu, është tënë shumë herë se ne jemi ranguar poshtë në të sondajet që bën bota për nivelin e universitetetve.
kumerën parasysh edhe infrastruktura, metra katrori për student, tituj të mrençëm shkencor, dhe shumë gjëra që naturisht neve nuk i kemi pasur dhe nuk i kemi akoma në tërsi për shkaqe që i zura në gojë, sepse jemi universiteti më i ri dhe nuk kemi pasur si të rangojmë më lartë. Po, me kalimin e viteve, jemi duke i tejkaluar edhe këtë fazë të zhvillimit tonë. Bie fjala para një viti, në ato sondazhe ku kemi qenë shumë poshtë, ne jemi vetmi universitet që kemi lëvizur për 2000 vende. Asnjë universitet në rang botëror nuk e ecur aq përpara sa Universiteti i Tetovës. Dhe ato 2000 vende, po ti ndajsh, po ti pjestosh në 365 ditë, janë afër 6-7 vende në ditë. Pra trendi është ingritjes së punës. Natyrisht që kemi probleme, sepse puna me njerëz të gjallë, me studentë është dinamike, po tendencat janë të mira, ne kemi piketuar gjitha problemet që i kemi, dhe si staf drejtues i universitetit, si rektorat, jemi të vetëdijshëm për sfidat që na presin dhe bëjmë përpjekje ta bëjmë më të mirën e mundshme në kohë, në hapësirën në cilën gjendemi me aktualisht. Po, profesor, ju bëhet kështu një vlerësim të gjendjes në universitet. Por të na interesonte mendimi apo opinioni juaj në lidhje me vlerësimin e arsimit fillor dhe të mesëm. Pra, cili është opinioni juaj në këtë drejtim? Unë kam punuar 10 vjet në Biron për Zhvillimin e Arsimit dhe kam një lloj prekjeje për çështjen e mbarvajtjes së punës në këto dy nivele, në ciklin në arsimin fillor dhe të mesëm. Kam qenë këshilltar pedagogjik për Lëndën Gjuhë Shqipe dhe Letërsi në nivel republikan dhe mund të them se ka probleme. Ka probleme që i ka krijuar shteti, nuk i ka krijuar kuadri mësimor, as nxënësit, as popullata. Bie fjalë në arsimin fillor dhe të mesëm kanë rrjedhur me qindra projekte me tendencë të reformimit të sistemit arsimor. Po në momentin kur janë harxhuar paratë një projekti, është braktisur ai projekt pa marrë informatën kthyese çfarë është implementuar në praktik, çfarë mund të implementohet, se mund të ketë projekte shumë të mira që ne mund t'i marrim për jashtë. Bie fjala Finlanda ka sistemin më të mirë arsimor sipas gjitha dhënave që kemi ne. Mirë po, ne nuk mund ta marrim atë dhe ta sjellim në Maqedoni, në Tetov bie fjala, sepse nuk i kemi kushtet, pra nevojitën para kushte e shumë gjëra të tjera. Po t'i kthejmë sërish temës. Pra, arsimi fillor u degradua duke nisur e duke i lanë gjysëm të gjitha projektet e mundshme. Dhe kjo nuk ka të bëj me këtë ministri të arsimit sotme, me këtë minister, po ka të bëj me tendencat e qeverisë Maqedonisë për masivizimin e shkollimit, si pror, po pa investuar gati asgjë të mirë fillt në sistemin në shkollën fillore dhe në shkollimin e mesëm. Thash janë braktisur shumë projekte dhe po vazhdojnë të braktisën, janë majtur shumë seminare me tendenca reformuese, është hedhur shumë informacion në veshët e arsimtarëve, e ka krijuar një rrëmuj të madhe dhe pastaj janë braktisur projektet, kanë filluar projektet të reja. Dhe kjo i ka bërë arsimtarët i ka demotivuar edhe mbas edhe paga e ulët, sepse një shoqëri që nuk e ka në fokus arsimin, natyrisht nuk mund pres rezultate të mëdha për arsimin. Një arsimtar që mendon për ekzistencë, një arsimtar që ka probleme për të shkolluar mirëfilli, për të siguruar një shkollim cilësor fëmisë vet, është larg mendsh të presësh, domethënë që ai të jap 100% në punën të cilën e ushtron. Kjo ndikon edhe ndërdishëm. Jo se arsimtarët nuk janë kush janë. Arsimtarët janë e vetmja kategori njerëzish ndër shqiptarët dhe Maqedonisë që edhe në kohën e monizmit ishin, them ashtu, diga e pakalueshme e të këqijave që i servoshin arsimin shqip. Ata luftuan për mbrojtjen e administratës në gjuhën shqipe, luftuan për statusin e gjuhës shqipe, luftuan atë çmendurinë e ndrimit të toponimisë shqiptare. E din ata që kanë moshën time dhe që janë pak më të vjetër, gjitha sfidat që kemi përjetuar si shkollë, si arsim shqiptar. Po, profesor, ju gjithashtu e theksoj edhe njëherë, ushtroni punën e dekanit në Fakultetin Filologjik, pra në Universitetin Shtetëror Tetovës. Si u shkojnë punët në këtë drejtim? Fakulteti Filologjik, një pasqyrë të shkurt nëse më lejohet, sot i ka 6 programe studimore, pra ka gjuhën angleze, gjuhën gjermane, gjuhën shqipe, gjuhën italiane, frenge dhe maqedonase. Ne jemi fakulteti më i dispersuar në 6 qendra, jemi në Dibër, jemi në Kërçov, jemi në Strug, jemi në Kumanov, jemi në Shkup dhe këtu në qendër në Tetov. Kemi pak probleme me kuadrë të regull, ndoshta më shumë se fakultetet tjera. Ne kemi 39 profesor të regullt si filologjik dhe kemi 108 profesor me honorar.
Kjo na bën pak vështirësi në organizimin e punës, por përgjithsisht punët vijnë mirë, sepse ata profesorë që i kemi nga jashtë janë të rregullt dhe japin maksimumin e tyre, që kontributin maksimal të tyre që punët të vijnë ashtu si duhet. Kemi sukses, unë e kam thënë dhe vazhdoj të them, për ata që nuk i njohin rrethana që merren me paraqykime është tjetër punë, po unë po them ka fëmijë, njerëzish të thjeshtë që nuk janë shkolluar, që s'kan ku një traditë shkollimi, që të befasojnë me përkushtimin e tyre, me mundësitë që kanë ato. Unë ligjëroj lëndën e realizmit, historinë letërsisë shqipe pjesën e tretë, pra realizmin shqiptar, ligjëroj dhe metodikën e mësimdhënës së gjuhës dhe letërsisë shqipe, dhe kam prekje me aftësitë e tyre konkrete në fund kur i kryjnë studimet. Ne ka dy vite që bëjmë, realitet një vit, si vit do të jetë i dyti, që në fund pasi kryjnë trajnimet e dura dhe pasi japin gjithë provimet, mbajnë orë të hapura, ku studentët tanë mbajnë orë praktike, me nxënës konkret, përpara gjithë profesoratit UST, studentëve të tjerë të gjuhëve dhe letërsive të ndryshme, dhe gjithë atyre që kanë dëshirë që të vinë dhe të asistojnë. Kemi gjenerata shumë të mira, dhe kemi nisur, e përmendëm edhe pak më herët, më të mirit i ndalim. Gjatë dy viteve të fundit në filologji kemi ndalur 4-5 studente dhe student të mirë të jashtëzakonshëm, të cilët veç janë po përballen me sukses me sfidat që kërkon puna akademike. Besojmë se në të ardhmen do të jetë edhe më mirë. Ne botojmë, siç e përmenda, si filologjik, botojmë dy revista, unë po ju tregoj këtu domethënë vetëm dy numrat e parë të revistës Albanologjia. Në realitet, këto janë dy numrat e albanologjisë, kurse kemi edhe një revist tjetër në nivel të fakultetit filologjisë, është revista Filologjia. Studentët tanë botojnë gjithashtu një revist të tyren, dhe po përpiqen që të organizojnë dhe vetë orë letrare, takimet ndryshme, u kemi dhënë shpesher dhe detyra, dhe me thënë që të flasin për autorët ndryshme të rëndësishëm, si puna organizimit të Akademive Solemne, vjetë ka pasur një Akademit tilë Solemne kushtuar poetit Ndjer Ali Podrimjes, njërit prej korifejve të letërsisë, poezisë shqipe, dhe e tëra ka qenë organizimin e studentëve të vitit 4 të fakultetit filologjik, përkatësisht të degës së albanologjisë, të gjuhës dhe letërsisë shqipe. Profesor, ju jeni gjithashtu pjesë e Universitetit Shtetëror të Tetovës. Do të pak ndalem tek emri. Universiteti Shtetëror i Tetovës ju është. Tani dëshirojnë që vendojnë emrin vetëm Universiteti i Tetovës. Çfarë mund të na thoni diçka më tepër në këtë drejtim? Po kanë ndryshuar emri prej Universitetit Shtetëror të Tetovës në Universitet të Tetovës. Është hjekur ajo pjesa shtetërore. Po, është hjekur ajo shtetërore. Po kështu ka qenë ideja për themelimin e universitetit ka qenë që të quhet Universiteti i Tetovës. Dhe amaneti i profesor Fadil Sulejmanit, njërit për themeluesve të këtij universiteti, ka qenë ai që të metet Universiteti i Tetovës. Nuk është ndonjë problem ajo që është hequr shtesa shtetëror, sepse shumica e universiteteve në vend të Universiteti Kirili dhe Metodi nuk është shtetëror, po nuk është hequr të qenë mit publik, pra asgjë nuk është rrezikuar në këtë aspekt. Dhe personalisht e shoh si diçka shumë pozitive. Pse të jetë shtetëror? Pse të thuhet ai shtetëror? Vinë si me qenë si tem pjesë e qeverisë, organeve shtetërore, ndërkohë që ka autonominë vetë dhe është me rëndësishme që është universitet publik. Po, kurse në anën tjetër, profesor, do doja të ju pyesja dhe diçka në lidhje me degët apo programet studimore që i kanë larguar faktikisht nga Universiteti i Tetovës për të i dërguar në për qytetet e tjera. Si e shihni këtë iniciativë? Po, është folur shumë javëve të fundit për çështjen e marrjes në realitet e propozimit të qeverisë, si edhe si një vendimi panapyetur ne si universitet për të marrë fakultetin e shkencave të zbatuara dhe për ta transferuar në universitetin që mendojnë ta themelojnë në Nën Tereza. Ne natyrisht nuk kemi kur gjë kundër hapjes së universitetit në Nën Tereza, por nuk kemi pajtuar që të merren fakultete prej nesh dhe të barten në universitetet të tjera. Skëndemi ka reaguar fillimisht vetë stafi mësimdhënës dhe studentët e fakultetit të shkencave të zbatuara, dhe pastaj ne kemi mbajtur mledhje në këshillin e rektoratit, i cili mbahet me të gjithë dekanët e 11 fakulteteve, dhe senati i UST, si organ më i lartë,
kemi marrë vendim që të mos lejojmë që të merren këto programe studimore të këtij fakulteti dhe të barten në fakultete tjera. Kemi përgatitur një plan, i kemi kërkuar prej fakultetit juridik që të dorëzojnë në gjyqin kushtetues një kërkesë për rishqyrtimin e këtij propozimi, e këtij vendimi që ka marrë qeveria dhe shpresojmë do t'ja dalim, sepse ndryshe ndoshta duhet të ishte një mekanizëm që pastaj do të kërkohej, zbatohej edhe në raste të tjera që do ishte një precedent kur janë në pyetjet universitetit. Po, profesor, përpara se t'ju falenderojmë për prezencën tuaj, do donim të dinim edhe diçka më tepër lidhje me aktivitetet e juaja, lëndët cilët ju i ligjeroni dhe planet që i keni në agjendën e së ardhmes. Unë më vetë që përmenda, unë jam mësim dhënë si realizmi shqiptar, ase pjesës më të bukur kam pasur fat, është aty bëjnë pjesë Migjeni, Koliqi, Kuteli, Fishta, Konica, Anoli. Dhe kam majtur metodikën e mësim dhënë si gjuzë dhe literësi shqipe, e cilë është një lëndë shumë e vështirë, e cilë më mbanë shumë në teren me studentët, po duke qenë se kam qenë gjatë këshiltar pedagogik dhe e njo anën praktike të mësimdhënjes, e kam pranuar me vullnet, sepse kam dashur të japë një kontribut në atë aspekt. Por ndryshe, unë përmenda, jam profesori i letërsis, kam doktoruar për letërsi, kam magjistruar gjithashtu për letërsi, magjistratura ime ka pasur të bëj me Fej Konicën, dhe titulohet Fej Konica eseist, ju e dini Fej Konicën, shumë kush e ka kritikuar si njëri, si një krijues të parealizuar, po kanë harruar se ajo është i realizuar vetëm as në sferën e eses. Unë jam përpjekur, kam analizuar gjithçka tjetër, përpos veprave të mirëfillta eseistike si Shqipëria, Kopsi Shkombor, Evropës Juglindore, Shqipëria si Muduk, ose vepra e famshme që u zbuluar para një 15 vitesh, bigjute natyrshme dhe artificiale, dhe në vepra tjera, jo eseistike, përfshirë aty dhe prozat narrative, dhe poezinë, dhe portrete, dhe shkrimet publicistike, fejtonet e kështu më radh, kam gjetur dhe kam potencuar vetëm elementet eseistike në atë vepër dhe më ka rezultuar se Fej Konica është shumë i realizuar si eseist dhe që kemi fatë që kemi një emër të tillë në letërsinë shqipe. Ndërkaq doktoratura ime është lidhur me sagën ballkanike të Luan Starovës, sot për sot autorit të dytë shqiptar më të përkthyerit në botë pas Ismail Kadares, ka një vepër grandioze që ka kaluar 4.000 faqet, është një roman serik, një roman, një roman lumë, i cili vazhdon të shkruhet akoma, dhe që më ka dhënë një shtytje që t'jem dhe një kënaqësi, sepse jam i pari që i është rrekur një studimi pak më të gjerë dhe më kuptim plot për këtë autor. Po, profesor, faleminderit shumë që na nderuat sot me prezencën tuaj. E paçi me jetë gjatë universitetit. Juve ju dëshirojmë shumë suksese në punën tuaj dhe faleminderit që ndat nga koha juaj për të qenë pjesë në emisionin tonë. Edhe unë falenderoj juve personalisht dhe TV-n që jep kontribute të këtilla në këto kohë festash, në këto ditë mëdha për UTM dhe për popullin shqiptar. Faleminderit shumë. Faleminderit. E pra, të nderuar miq, keni ndjekur faktikisht kështu pjesën me të ftuarin për ditën e sotme. Ishte një privilegj që të kishim një personalitet si profesor Fatmir Sulejmani. Ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me programin tonë.